Una non si fiamma perché mi treno dietro. Quando mi disse fonografi, rinni giù in anier me zoni intime. Bocco che non è abbe cura, se ne me, e vai tenere l'asci. Zoni si mi pelcien shum kenga mamodies, si domo sa io ni lule doli nga zeneti. Kurse un vdes per kengen ni djallë dhe ni qubë gjithë njësin dë njanë. Si kur të neknoni të kengë, vallaj dëna vani qefë në shumë.